Edi Rama, ta identifikuar me njerës me rekorde kriminale nga më të zezat, u ka vënë si kandidat qytetarë të nderuar dhe punëtor të Kuçovës, një kandidat me probleme shumë të rënda me ligjin e dekriminalizimit. Edi Rama i inkriminuar një lloj si ata, ka regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kandidatin Kreshnik Hajdari si kandidat për kryetar të Bashkisë së Kuçovës. Ky kandidat është një person që është gjykuar dhe dënuar në Greqi për kalin palishëm të kufirit së bashku me një grupë qytetarës të tjerë shqiptarë. Kandidati i Ramës, kështë një për kuqovën, e ka fsheur këtë dënim. Pra, nga dita e sotme, kështë një duhet të përjashtohet me njëherë nga kandidatini, ne do të kërkojmë që Komisioneri Shtetërori Gjedeve dhe Prokuroria e Përgjithshme bazuar në praktikën e konsoliduar për të tila raste, të kryen verifikimin e gjëndjes gjyësore të kandidatit kërështin hajdari në shtetin fqinjë në Greqi.